Haide, Dălios, iebi, iebi! Mëngjes. Pak drejtorin, lutem. Maj bi, është i sëmurë rëndi gjori. Ashtu? Po mirë krye inxhinierin atëra. Edhe ai s'është. Mëngjes, ka shkuar me shërbim në Tiranë. A thres njëri tjetër të të ndihmoj? Jo, jo. Po unë për ata e kisha rekomandimin. Po nëse po vi njërë nesër. Miru pafshim. Si duash, miru pafshim, maj bi. A vash mi shpirt, a vash. Ba, ba, qishte kjo më gjëzja, ha? More shejtan. Oh, shko ande nga kuadri ti se të kërkojnë. E djedi. Alo. Rdo që ku bëja. Pa fanë gjatë atë kuadrët? Jo, s'kishte njëri. Po e marrë me mund, libres me visë të kuqe. Nesër në 7 pa në qarek, do të fillosh punë në rapartin tonë. Edhe do t'i shtrëngoj ca këto vidat që për drejt ka qëlluar jashtë serie. Po shë ku bëja, unë kësaj s'kam shtiboj se kam qëlluar se jene shfuar. Hajt, hajt, se s'ke vetëm këtë. Nesër në 7 pa në qarek, ti është në rapart. Mos pa, dhe kësho i veshur si pandil. Ja, në 7 pa në qarek fix. Planin që ngeni mire, Emil. Po, përpijemi që u shkërzen. Me gjithse si u raportova, kemi vështirësi. Në ashtu është. Edhe u akisha të samerave. Ta shti që edhe drejtori. Shton mirit. Shpresa kanë, po. Si do qovë dy infakte radhazif. Për punë vështirë të bëtë. E, qartë, qartë. Pa edhe për të zëvëncuar, tani për tani nuk e zëvëncuar. Jo. Ti e kuptonë, është çështje psikologjike. Sigurisht, sigurisht. Ndaj duhet i përvishin i vetë punës. Nizat. Dali se këtë. Jo, nizat.
Faleminderit. Tani le të kthejemi të çështja e rekonstruksionit kantierit. Dëgjoj, Emil. Askush nuk ka përvojë edhe një ori më tepër se sa ju për këtë problem. Apo jo? Pastaj jeni një grup inxhinierësh shtaft aty. Kam parasysh këtu atë Gjeri Qitrinën, për shembull. Ka bërë disa studime me vlerë. Pa rëndësishme është që ju të vijeni në kryet e kësaj pune edhe ta bëni vetë projektin teknologjik. Dakor, që vëshkërzen, vetëm ju e dini se sa të ngarkuar jemi problemet e ditës. Kështu që një ndim nga ana e institutit projekteve dhe studimeve do na vlen. Sigurisht, sigurisht. Do të bisedoj vetëm me drejtorin e institutit. Faleminderit shumë. Edhe në natilin e një. Patjetër do ta gjej kohën. Hajde, mirë. Miropafshim. Shëndet. Jeni dhe shkërkojshtë atë kohë. Sa mirë ju dole për para, Berdi. Po, si, po, si. Tani vjen të zvëllës ministë. Të ministë. Po, si duash, po do dhe i zgjua. Si. Shkove vullnetarisht në basë, ta mama të rekordue. Pritë e kur në vishë në indi qefi ma. Po, si më ka vajtur mëndja për të gjithu. Po, s'ka vajtur mëndja, du ju vete në mëndë të tjerë. Apo s'tjep dhe dore më rivjeri. Për e gjithë, për e ja thash të bisë. Dhe ato tjatit. A i guna që më ka marrë për sipër, mi ka kryer. E besoj, e besoj. Zbresi po shtim me jo, Berdi, kafen do t'a jap unë dhe do t'jap kafet fort, po tani nuk kam kohë. Do i bësh motorit, do vish nga unë. Mi. Do të dish? Mirë, mirë. Hajde, mirë. Jo, po të përri, rritë të një. Hajde, të farim dhe. Dreha është gati se po të prisim. Mire. Ishe nga mamaja? Isha po sunerë, se s'kisha ko. Si ishe? Po mi, shka. Një papë e kjetë në qantë, nuk e di se qka për në porri, më pasaj. Po në një qik verë? O, më raftë pika, më baroj di. Dhe e blie një shishë, s'kemi për të mbajtur kalamaj të shkretën. Si një qikë qanë dhe më duesh. Kemi. Da? Të dalim sante? Dalim, ku dojnë? Të drita, ka dhe ditlinjën e djadit? Dhe edhe unë kam provim në mekanikës teorike dhe më duhet një pregatit e mi herë tjetër shohi më të tjera. Dhe dhe vim tjera si qëta ka hije, bëja. Kusho tha të hapë i gjenë? Mekaniku në... Qa kërë mekaniku së bytër, kërë mekaniku atë. Pa urdhën ti, mos bënja zje. Shkoj në bëllë. Se urdhën. Fajtë. Maje vetën e milë. Oh, bujar. Po 100 herë do të thuash më një gjë. Që kemi gjërgjë? Si, në gjërgjë. Jeni mirë. Urdhën. Erdhën për të biseduar për çështjen sigurisë.
Kur mund t'jesh ti lirë? Qështë ajo fjalë kur doni? Me që keni skisat me vete, shkojmë nga sala e vapore. Ju po thua i keni parë? Po jo, kështu të përfunduara si kam parë. Shkojmë? Dakord. Hajde. Mbi 100 tonë apo? Po. Biga se mban. Po do t'i vendosin mbi pontonet. Ah. Po ja kështu në letër në rregull duket mjeshtër, vetëm se nga letra në realitet ndryshon puna apo? Sigurisht. Se janë disa vinxha me 100 tonë, të cilat ndërmarrjet e tjera i importojnë. Rëndësi ka strikolift? Jo, se mulla rasti ta shoni i kanë tjerë të huaj. Edhe është më vështirë nga sa duket. Mandej pak vende kanë edhe sa më pak e prodhojnë. E dim që është kafshat e madhe. Jo, që ti themi të thartat në fillim. Jo e dini shtelashe kemi me rekonstruksion e kantierit. Do na duhen pajisje mekanike të cilat do i prodhojmë të gjitha vetë. Ashtu është kërë inxhiner. Po kryesoria sinkrolifti? O, sa probleme tjera do na dalin. Pastaj mos harroni që kemi të lashe të mëdha me riparimet. Pa tjetër, të gjithë bashkë. Një fjalë goje, mjeshtër. Po materialet që duhen për sinkroliftin, po plani i kooperimit me ndërmarrjet e tjera të vendit. Të gjitha këto janë, po ta mendojmë se i kursejmë shtetin mbi 1 milion dollarë, me siguri që dikasteri do na ndihmojë. Po do e mos, pa aprovimin e tij, as mund t'ja nisim kësaj pune, apo jo. Nëse për sa më takon mua, nuk do të kursejem, mjeshtër. M'fani, kur inxhinier në linë arsit e ligës kemi një shmangje. Po, bëj një mundim, bujar. Ja, ja. Po mirë në regull, e shojmë në këshillën shkencore atëherë. Moraj, Gjergji, ata shokët e dikasterit, më pak të mençur se ne janë që kërkuan oferta nga importi për punë e sinkroliftit. Po, në basë i kanë në shkurt. Ose më mirë të themi nuk i njohin sa duhet mundësit të tona. Po, sikur të dështojmë. Ne kemi nduar në njëherë përgjësine madhe që në bje, si të mos ty. E kuptoj. Por duhet edhe pak guxim. Po, po. Nëse, hajde, shkojmë se në baza ja dalim kryo. Shefi i planit vinë, qik. Marrë dhe evidencën 3 mujorit në vetë. Po? Më falni, a mund t'ju shqetësoj? Hajde, urdhoni. Si e kjo, Hanë? Kam një rekomandim për punë këtu të kjo. Ashtu? A da shohemi? Ke mbaruar teknikën? Po. E po mirë, ja, do të rregullojmë repartin mekanik. Do të jesh mirë shumë atje. Tani një çik për strehimin do presësh ti apo jo? Është një problem që do ta zgjidhim. Nuk do mërzitesh. Do kalosh nga kuadri tani dhe do bësh formalitetet. Edhe kur të kesh në një hall të vish sa herë duash, mos ke shtur fare. Faleminderit. Ha. Shumë faleminderit. Hajde, Koli, hajde. Si urdron, shoko Emil. Prokita në zyrën e shoku drejtor. Kujtova se mos ishit aty. Ja. Po. Po çfarë nga vati jam më gjë. Në zyrën time, më mjafton e imja. Evidencë. Po si urdron. Faleminderit. Se ja kështu në tërsi jemi mirë, ne e do një. Mirë, mirë, mirë. Me riparim në disa anive, se kemi punët mirë fare.
Kemi mungesa materiali në atë sektor, më... Kush të pyet, më këtëri, kush të pyet, më ke mungesa, po s'ke mungesa. Duhet realizuar dhe tyhet me dojë mëse, dhe pas me e ti përgjigjesh për realizimin e plani. Ashtu është, është. Ndaj, zdua konstatime, masa. Masa konkrete dhe funde tremujore duhet realizuar, më s'kemi fjallë. Eru, do më japshin qik tiran, 96-83. Sigur do. Se... Nuk kam edhe gojë pasaj të propozoj që të ti qëtë ajo vretje. E këtë qartë, më kuptot drejtë, më... Sigurisht. E ja kështu. Hajtë. Divis. Tire në gjithë. Kishe një lutin shëpër mi. Ha? Djali më baroj u shtrinë dhe... Jo e dini këtë. Sigurisht. Nuk e kam sistemuar me punë. Do, falim derit. Mirë, mirë, shkotin, shkotin. Ja të përpikje. Qojnë shumë ndërë. Falim derit, shkotin. Familia Durani? Profesor, ju jeni? Emil Damia. Sigurdo, po ju kërkohë në universitetet dhe nuk ju gjeta. E, për konsultime doja të pyesja pak. Sigurdo. Më kupton? Jo. Gjatë gjithë këse periude jam shumë i ngarkuar, djali. Cili Emil ishte ky? Ai që thot Ajkuna është inxhinier shumë i zotit? Nano! Po që bëtë më gjanë, pse lodhesh? Leri ato, Leri. Ate të pime një kafe. Fantastik. Po ti, për ku? Ja, dalë pak. Një, edhe më mosë vëna, e? E, një rarqë. Mirë u gjeca. A me dhe ti gjushe, po ndi i fshive ato strinduar të ratë dhe ty, ama. E mirë me bi, po edhe unë do merë me diska. Oh, hu. Apo mos ke lënë gjë ndaj takim? Me cilin? Po se s'kam parë një ditë me një djalosh. Kështu i bukur nuk ishte, po ishte tip. Simpatik. Ki kujdes nga këta tipa se di gje shkot nga një herë. Aman shkret dhe ti Ajkuna. Po e di, unë mendoj që ti e vajzë zgjuar dhe një vajzë ti duhet mendoj në fillim fare për jetën. Vitin që vjen mbron diplomën. Bashkë me diplomën, fut dhe certifikat në martesës në xhep edhe e në rregull. Si do të bëhen me plan, tak fak. Oh, po si bëhen, ashtu bëhen, po si. Moj, me qëra fjala, kam një të njohurin Evangjelit, së shala me djali. Baban e ka me pozit, shpinë e ka të ngritur me gjitha, gjok, gjok tu. Është me kulturë dhe është shumë simpatik. Hm? Lëre fare të mua vetë, asë më ka shkuar në përmëndë se mund të martohem. Po pse si mund të martohesh? Dhe jak shumë e njëri që se kam njohur ndo njëherë. Oh? Hajde, hajde. Të akoma jeton me romantizma, gotës. Nuk kam mendu këto 5 vjetë që kam fjona ndihë me ndodha se do kesh ndryshu në i qikur se ti ke ngell fara gurite nga koka. Me këto mund që ke ti e, kështë e di ku të përfundoshti në i burrela, në i bajramsura. A për hëmë bibliotekë. A, shu, e? Ndërsa, ti po vinë autobusi, ja. Erdi. Erdi. Mërë pashtë. Mërë pashtë. Sa më kishtë e marë malde? Po në kërdi eshim bashkë. Ho? Se pak duke në 28 orë ty, ta lugarit e pak sa minuta bëjnë, o? 28 orë... 2 ditë! O! Lire, kaloj më mirë ti, se sikur ka më pak lëvizje. Mirë? Hajtë.
Që e do, nëse na shef në një përdrek dhe shkon i thot babi pasaj. Mirë më mirë. Ja, e hoqet e dorë. Po, deri kur kështu? Jo, se ti ishim të fejuar. Oh, si kur kemi më pak se të fejuarit, ne. Po, po, gja. Se ka dhe të fejuar që nuk dëshurohen. Por ata të pak të ndalin haptës bashkë. Ata e në kërkim të dashuris? Mirë, mirë. Shiko, i lem shaka. Po, digja. Si do qoftë, kjo histori duhet marrë fund. Mirë. Ulem jote. Në gjë më rëndësi? Po, si, më shumë rëndësi. Po, me qënë se kam punuar si inxhinier mekanik në portin e Vlorës, them se e kam më të letë. Besoj se doja dalë është mba. Pastaj, kjo është një rast që përcakton qëndrimin tonë definitiv në si të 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 E motre, pas ke umë rrugën, e? Urdhra? Jo, thash mos ke umë rrugën. Jo, kërkoj repartin mekanik. Se ke njerë jeti? Jo, nuk kam njerë. Dua përgjegjësinë e repartit. Ah, pas ke punën me përgjegjësinë. Po pse kujt tjetër mund t'ia jap urdhrin për të filluar punë? Se do fillosh punën repartin ton? Aha, pse dhe ti atje punon? Po pra. Dhe pas kam derin t'jemi parin nga shokët e punës që po një. Agim Sula, 182 i gjatë. Gëzo. Mua më quajnë Zana, Zana Bregu. E gëzofshë, Zana. Faleminderit. Po, s'kam parë ndonjëherë këtë rrotull. Po nuk jam nga Durrësi. Unë vim nga Tirana. Nga Tirana? Po çka këtu për të çuditur? Si e s'ka për të çuditur? Sa nuk po lën gur pa luajtur që t'ikin në Tiranë, sa të tjerë si puna jote e lën si pa të keq. Apo ke njëri këtu? Jo, unë nuk kam njëri. Unë vim nga shpia e fëmijës. Lese, prish nga ndonjë, po. Ke mbaruar në i shkollë profesionale? Aha. Kam mbaruar degën mekanike të Politeknikumit. Ushtë dhe unë me zorë kam mbaruar të vjeçaren. Se a shkret fare për mësime. Po vetëm për mësime, ma zë për tjera së më haqë qeni shkobin. Ja ku e ke përgjesi. Qa e ome? A morë unë të lullë vazhdo punën di. Qi drejti, ku e gjedhe me? Oshtë punëtore re, lali. Me sy shifin një sa doni, po me dorë se mos e nget njeri, se ju mori drejti... Oh, me hajde në punë! Ha? Më falni. A du? Jam ingjineri Lirë Qelikës. Oh, ju vejeni, eh? Më ka folur kaq mirë drejtori i institutit sa do thom drejtën ju përfitironja të thirrur. Mi po ja që rinia. Ulon. Ajo, faleminderit. Sit down. Ul. Ul, ul, ul. Jo, faleminderit, nuk do të ulem, po është koha që ju dilni nga zyra, por thash se ndoshta mbas dite mund të filloj nga njëja e katërt. Oh, ka një shpejt, eh? Po. Nuk dua t'ju shqetësoj edhe ju, po nëse mund të caktoni ndo njëri tjetër të më shoqëroj për mbas dite? Që është ajo fjallë? Dhe të shoqëroj vetë. Keni marrë për shqipë një detyrë të vështirë, po... Me ndimë në tonë me mërmëri që do t'a ka përstëni. Mariana, jam në komitetu. Mirë?
Kam dërguar inxhinier djeli në Tiranë për të punë, po shikot të tjere. Mërë vesht? Duhet të rëgjë që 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 Me gjithë qeve do u kësha dhe në gjërqëtrinë të shoqëronde, po aji nuk ndodhe të. Jeni i martuar apo beqar? Beqar. Jeni i ri, keni ëndër edhe pasion për punën. Do keni që mësoni edhe nga inxhinierët tanë të vjetër. Me gjithë se duhet thënë se ata vërtet kanë përvoj, kanë dhe njohuri, po dashur pa dashur është mësuar edhe syri edhe veshi me rutinën edhe punën e përdiqme të kantierit. Edhe unë kam nisur të vjetrohem të drejtim. Kurse ju nga gjithdo pikpami jeni i ri. Keni gudzime dhe vullnet që jashon në sy. Që që së bashku... Ju faleminderit. E kam përnder që jam bashkë autor me ju. Besoj se do të kemë rast të mësoj nga njohja juaj, me që keni pasur mundësi të shikoni dhe shumë kantiere jashtë. Pa tjetër. Kam dëgjuar se ka filluar ngritja një sinkrodikti. Shojmë se që mund të bëhet, sepse unë praktikisht nuk kam qënë për këtë. Mirë, po ju e kuptoni pozicionin tim. Po mirë. Tani sinkrodikti do të përfshim në rekonstruksion, apo? Po, sigurisht, që të japim një dhëndë. Dëgjoj, Lirë. Ti e djalirie dhe ke të ardhme për para. Po, do më dëgjosh një këshillë që do t'japu në plaku. Kyçi i suksesit çdo pune që ndron dhe të këqënërit me kam në tokë. Se mund të ndërroj unë gjithë natën e gjithë ditën, po puna është sa mundësi konkrete kam për t'i bërë realitet këto andra. Me mirë si Petriti komshive, pas u shtri se kaloj tërkembën nga Tirana. Ti kena duhet ja mbushësh mendjen babit, ndërhyj për mua. Të paktën mos shkoj unë. Kështu edhe shtëpinë mbaj, edhe nga puna nuk iki. Se violina është e diti, po e letë la. Amina, na falë, mbas edhe për Vangjelin bëhet më mirë. Po mos t'ikim të dy, edhe atë nuk besoj ta bëjnë shumë. Ma kena qa thua. Ti i di që babi nuk të falë në të gjëra. Sa do që të mos fali pra baba është. Këm gulli ashtë si ajo pika e ujt, brenë gurin, jo më prindin. Ti lirje? Mirë. Sante? Po nuk vidim të liri Sante, se ka ardhur ajkuna dhe të shkojmë dhe t'i ku. Nesër, a? Po të pak të shtuj për pas nesër. Mirë, mirë, mirë. Të munda. Dhe me thënë do vi. Liri, natë në mirë. Kam bërë u lëve? Jemi pak. O, kushka. Se jeti, mirë? Mirë. Vanjeri, që kam parë? Mirë është. Më duke se do t'a emra në Elbasan. Po, gjerë një. Elbasan një kushtë, pas të rësështë. Po, ama mund t'a vilin dhe në Tiranë, e? E mirë, ata i kanë vendosë këto punit, i më mirë. Në në që përnë? E që, mirë, mirë. Ta bëj një kafe. Po, pas për tove. Po edhe fjalla jote peshon. Mund edhe të ndryshoj balancën. Të pak të ndri unë tira. Po më nga vajzme, kur ishte punë për të dalë jashtë shtetit, ti vajte me vrap prapa të jo. Pse zbete dhe të ashti prapa të jo? Po pse njësojesh, mos bëj krasi me kopë. Unë këtë nuk e bëj dot. Po bëhet pak të më për mua. Në si thua ti.
të ha turpin e bukën? Pa, mano, babi, si kur je i vetmi, po sa njerëz e bëjnë këtë punë? Unë për ta. Unë këtë nuk e bëj dot. Duhet ta kuptosh. Nuk bën kështu. U trema, ha? Se qa kujtove ti? Ku po ikim? Konvikt. A bëjmë rrugën bashkë. Vërte? A ti bëjmë te nga shina. Mirë se duash. Se që ke diçka të veçanti, za. Gjitha tyre qunave kërjur në zemë. Ashtu? Edhe mua më pëlqen shumë. Janë djemë shumë të mirë. Sidomos Bimi. Kush moj Bimun Lula? Si të bakë shuti? Se ke pasi e ka unë në zitë lullë. Zana, që në bëshme e së është e dje? Kujdi unë, si zakonisht. Do ngrije më vonë sa erë të tjera. Do bëja të punë shpije, kurse ma zdite nuk të vishë të thënë. Do vishë njëzër të më shofësh nga arë dhe qiklizmi? Vërtet? Për shumë mirë atërë. Për shiko se më zdalësh i fundit pas ka. Edhe i kemë. A më lejnë nuk. Maskara! Unë kujtoja se ti më respektoje, më mbroj, dhe unë besova, unë qava halin, kurse ti? Apo me ndove se më rtuash me mua si pas qefit, se jam njëri pa njëri? I poshtë. Ardhur mirë akoma nga shërbimi? Gjerit pak në të interesosh për djalin, të shko shkollë, pyesosh për të. Po ti e di më që kemi shumë fun. O pun, jo si gjithë njerëzit. O ba, mi sonë e bojrat e ujt? Sua, po si, i ke në bajin që ti e mami. Sa i madhi e babi! Po, vashë, vashë e më derdhe kafe. E, pa, aty në shkollë nuk është hiqë në regullë ty. Pse ma, pre alë qie jam mund? Po si, po si. Mami shë mësuse dhe i di më mirë këto punë. Pra ndaj ta djosh më shumë. Mirë? Lira, ikon. Gjerë ju në po të presë. Miru fashë. Mi dashë. Qështë kjo? Një firmë kërë inxinjerë. Për pjesë të sinkolifti t'jo prodhoj me koperim. Ti isha në Tiranë dhe ditë që kura në vijë, por mungon të kjo, shkresa. Që e dinë të bërë prej kosh. E se mos vetëm të halë kanë mund. Ja, ordro, ti detë edhe unë firmat. Po si e thonë fjarën s'ku shkanë kumë dhe ku ti pjenë dhëmë. Ora, Sim. Ku e naftarit bëtë gati për ty në kantier? Nuk shështu. Në Tiranë të kova i lirin. Po ja kishe dhe ndryshet e tyrë në projektimin nga që kishin biseduar. Kur ka 100 mëndje njëra duhet vendos, apo jo, edhe kjo më takon mua. Agim! Agim! Po, mjështë! Po niso të gocash, më vjerë! Hajt, shpejt! Pa, vjerë. Që kemi kërë në gjithë? Kejgj me planë shumë.
Si edhe ato nisat, më duket mua, nuk kanë kuptim në qovë se nuk realizim trekusit 100%. Po, po. Dhe këtu tek ne nuk ka fjallë tjetër që nga mjesë gjenë ndak, sinkrolifti. Po nuk ne i ka fajnë sinkrolifti, kru inxinjer. Sa vështirësi, ne a kryojnë vetë vetës. Ja, për shumë, për akset 5-10, po prodhojmë sot, ju nga keni dhënë qelit 80 mm. Po kjo do të thotë humbje kohën të rrimë dhe humbje materialit. Po se nuk e dini vështirësit e furnizimit, prandaj. Mund të ketë. Jo, faleminderit, nuk e pije. Mund të ketë, po ka dhe plot njerëz që paguajnë për këtë punë. Pastaj urdhrat e punës po ndrohen nga sot nesër. Lëm për gjysmë riparimin e janie dhe fillojmë tjetër. Mirë, ose kuptoj këtë punë? Mirë, unë e kuptoj që kemi edhe të meta në punë. Mund ndaj edhe herë që ti qanim hallet së bashku, po e shoj që s'ka interes sot. E lëm për një herë tjetër këtu mos. Dakor, e lëm, çfarë do të them? Dakor, më kryesh një, diskutojmë kur doni. Ose kuptoj këtë gjë. Ozana, hajde këtu. Po kjo qaj pati? Nuk e di. Si nuk e di? Nuk e di, më dhe. Se që keri? Le, se kam prish fare. Ta them pas taj më në pejdi. Stop! Vira! Në regu, kontroloni valvulën tjetër. Kalova ta. A, inxhinier, shka ndodhë? Asgjë me rëndësi, po kontrolojmë funksionimin e valvulave. Faleminderit shumë për kritikat në mbledhjen e sotme. Po, nuk thonë kotë, shoku i mirë nuk lëras pa të ndihmuar. Pavarësisht që paske kuptuar ndryshe nga që folje në organizat, unë këtë qëllim pata. Po, dhe qëllimet ndryshojnë si pas njerëzve. Se në kushe ka syrin të lafdia personale, të karikja e shokët. Këtë bëj sa më shumë buj, me sa më pak të lashe. Nuk është burni kjo, grumullohen gjera për të shbrazur mbledhje. O lejse, se cili gjukon si pas kokës. Dhe si pas kokës festen. Ty po të kërkoja në telefonë. Po pse? U përra me ratë. Ose është ere pare. Po nuk do të hashe? Jo, jo, nuk do. Të bëj një kafe, atë. Nuk dua asgjë. Me sa duket pas ke patur prap të lashe sot. Po sigurisht po djesh në krye. Edhe po të kesh të bësh me disa si gjerë strina. Po pse të mos vlasë e tani që po jetë në puna mirë me sinkroliftin. Po dhe ty, së të pengon njëri që të bëshme shumë saj. 24 orë t'i eshte në vëndin tim, pisa të ndryshe bashkë pas te. Me gjitha të unë them që... Lutem shumë, bodhëm ledhe kam bërë në punë, s'kam në nërmën bërë ledhe dhe në shpita. Unë duha me gjithë shpirtet të ndimoj. Ma që sa mundëm dhe sa di. Po t'i smi të regon kur halet e tua. Jo, mirë. Mirë, tani, mirë. Ta-da-da, ta-da-da, ta-da-da.
grave? Ha? Për rajnë qajt në grotë. Mirë. Bire. Çfarë ke? Hiç. Mos e një paqet? Jo, jo. Brikena. Çfarë ke? Të them diçka. Çfarë? Kam marrëdhënie me një djalë. Çfarë, çfarë? Dua një djalë, babi. Ti ke patur kaq raste të shkëlqyera dhe nuk ke pranuar. Ti ke thënë shkolla një herë, baba. Edhe propozimin e punit që të bëri ai kuna. Prandaj e refuzove ti? Po, nuk mund të martohem dot ashtu, babi. Po, kush na qenë ky djalë? Ilir Çelikasi, inxhinier mekanik. Unë babi e ke patur dhe student, një ndër më të mirët, bile. Po, sa student kam patur unë? Po, që kur kështu? Ka gati një vito, pa. Bukur më pas ka punuar i studenti im. Babia ishte djalin ndershëm. S'pas kam arritur unë do të njohë ty për një jetë të tërë. E si arrit edhe një është jetë për një vitë. Po mos më ndo ka i shumë, pa. Po ja unë vetë a thash. Ti vërtet je munduar të bësh për ne baba edhe nën, po. Si do qoftë, ti duhet më kuptosh sa të vështirë e pata. Më e rëndë është kjo që ke bërë. Kujtoja se do kishe më shumë besim të kunë. Më shumë respekt. Se do kisha mundësi të të ndimoja për të zgjedhur çështjen e të ardhmes tënde. Ashtu si që duhet. Erti u rritet ashti, e s'kema nevoj për baban. Ashti, kam do mirë baba. Mesh me shëndet baba. Dhe shqafën baba. Si ta marrë këtë rëfimin tëndë? Si një pendim? Jo. Po si e deri? Si një ftim? Po thash o babi, ne jemi të bindur për njëri tjetrin. Në qoftë se do të ishte dakord edhe ti. Do të thënë deri këtu ka arritur puna. Unë i fundit. Bukur. Juve keni kohë që e njëni njëri tjetrin. Të shti dhe unë dua kohën time. Sa? Sa të më duhet. Dhe deri atëhere nuk do të takohesh më me të. Po pse kështu, babe? Pse ne di unë? Më
mendimin tuaj, mendoj ta vendos në kështesë. Më duket më logjike. Shumë faleminderit, mister. Kryqinje, të lutem shumë, më dhe një fjenë. Okay, kjo është prapë motori. Kurse kjo është kresa tjetër, ka arë... Kjo është ministris, do të afirmos në zyrë. Kjo li do në presi që zyrë, vjetja nuk vënohëm. O, kryqinje! Ajde, me siguri për problemet e rekonstruksionit bisedoni, apo? Po, njështëri më dha disa mendime shumë interesante për normativën e shpëndarjes makinerive. Shtë burin dhe shumë, është zanatëshi mirë, po, zanatëshi ama. Vërtet ka të bërë disa racionalizime me vlerë, po mbetën brëndat saqive të mendimit ti. Disa prej tyre e kemi përfshirë dhe në detyrën e projektit. Mirë e? Faleminderit. Njështë me inxinjerit? E lirë që di kësi. Të thanë gjë, dhe? Jo, për çfarë? S'ke marrë gjë fare ti? E po mirë, ja po të rojë unë atere. Urime për shtëpinë e re dhe ndasëm. Kalo edhe nga kuadrit marsh autorizimin, deri. Faleminderit. S'kaj. Shumë faleminderit. S'kaj. Dhe vajzë e shkëllqyër. Ke hedhur gjelje? Po, po, prandaj, prandaj erdhë të kërpoj. Po mirë, hajde shkën nga zyrë dhe bisetojnë më shtruar. Zana. Uajda. Qëkeni? Qëpar pas ke vlerë këshu? Mërë të sa filxan qaj për shpinëra. Që nga pak të trash. Pardien që ndërdonën dhe sa filxan më të ho dhe me i fileto arishë shumë bukur. A mi se filxana qaj. Me gjitha të fikëzosh. Falemderi. Urdra. Do të vinë dhe nga shpia. Mirë se të vini. Mirë të afshim. Shukjet lu dhe ma e pakat për tjere. Pak të më për edukat në në pak. I lutem shumë linit qëtë. Qëfar kishe me advajzë? Po ti qa do të? Ti gjo këtu, advajzë lërë ratë. Ikë me që nga tërimi mafë. Ska zgje për tërimëri këtu. Po të them dhe njerë advajzë lërë ratë. Na! Zaurë mërë, imët! Zaurë mërë, ti qohë! Ma që të shime i prapa! Mi mështë të patë të gërë! Falenderi, Sami. I mora unë i kam, i rupafshim. Zana, për i kemë, unë se kam punë. Mire, da, mirë. Ti të djelën dhe është shpinare? Po, këtë jo në shëthëm nga djelën në mëgjesë. Po, patë e në nevojmë, lajmë ra, ha? Mirë, mirë, falënderi. I ka, mirë pafshë. Mirë pafshë. Ete. Gjimi, ku që nge prakshtë? Urzova dhe nga bicikleta. A, inxinjer, më ta se je këtu nda jerda. Ata të zinës dajti njoftojnë rri. Njoftojnë se i kanë gati ingrenajët. E po, shqyqyrë më në fundë. Kjo është maketi puntonit, dhe? Po, tu vendoset shtrati. Po. Do transportohet deri në vind vendosin, pase pontonet qëpohen dhe mbyten gradualisht. Do pondosin, po. Kurse shtrati detyrimisht dhe vendin e vetë. Po, kështu në regull duket për shojmë konkretisht se e dizi i dhonë fjales, jep një pare ju në dhalë, jep një mije, zdel do të më. Nese vazhdojnë, mirë, hajtë. Tu ja djetë da. Erdi. Shoqe, mos ke nevoj gjë për amal? Ka marrë të bashkë me qimin, ndihmojnë për plaqe. Nuk është nevoja.
Po të paktën nxjerr lekët e cigareve. As para mall nuk ndodh. Simo, the. Sot e ndjej më shumë se çdo herë tjetër që jam e vetme. Fare e vetme. Po pse ne s'na quen fare ti? Biles duhet një maune dhe një cistern me ponë që t'na qerasësh gjithë. Edhe ble shumë karike që mostrim në këmbë. Ja, unë t'kam sjell një dhuratë. Është një arritë shmëndur që bën fotografi. E kam qyqu se kam pas shumë frikë kur kam qenë i vogël. Po që? Ashtë qitë plak, po ne të nëjë, bëjnë nga një fotografi. Hati, hati. Hati. A bërë që është qikë, mos dalë më mërzit. Gjergji, ju kërkon urgjentisht kur inxhinierin kapitenin e portit. Se si shpuna? Po flitet për një avari të rënd tani spesa në lundrim. Vazhdoni, bërë, vazhdoni. Kuptova mirë. Inxhinier Gjergj është njoftuar? Po, është njoftuar.
Kapitin Adriatiku, kryeinxhinierit flet. Unë jo e shok kryeinxhinier. Jo, mos u shqetësoni, po marrim të gjitha masat, ktheheni shëndoshë mirë në port. Kuptuat? Ju kuptova drejt, shok kryeinxhinier. Çka ngjarë? Tani ja pezë ka pësuar një defekt të rëndë gjatë ndryshimit në aksin e ligës. Ç'mendim keni? Po pse pikërisht mund duhet t'jap mendim? Po ju jeni konstruktori, sa edhe defekti është konstruktiv. Ani e peza, inxhinier Gjergj jam. Ju lutem sqaroni këtë defektin. Kemi një avari të rëndë në aksin e ndërmjetëm të motorit kryesor. Mendoj se defekti vjen nga thyrja e aksit të ndërmjetëm. Për këtë duhet hapur kapaku regjismindës. Prandaj kërkoj ndihmën tuaj, sepse dhe koha nuk është e mirë, ka erdhë det në drejtimin jug deri në 6 pallë, si më kuptuat, Marri? Dëgjoj kapiten. Ulni në minimum gjirat e motorit dhe vazhdoni lundrimin. Ne këtu do ta kemi për çdo nevojë. Ju faleminderit inxhinier Gjergj, ju kuptova. Ndershmërisht ta them që nuk e kam dëshiruar një gjë të tillë, Gjergj. Nuk po e kuptoj. Po nuk ka asgjë të vështirë për ta kuptuar. Ti kërkon të bësh gjëra të bujshme, të ndërtosh anije të mëdha e punë të tjera aksisoj. E di si e bëndi, si puna e ati që fryhet e fryhet e fryhet dhe pastaj e pson si tullumbaci. Edhe më vjen keq, po 100 herë të kam thënë, edhe si e pror, edhe si koleg. Mirë po tiri në tëndën se në tëndën. Defekti është i rëndë. Është jashtëzakonisht i rëndë, ata kanë mbetur det hapur për mua. Është skandal i dashur. U ka ndodhur dhe kantierëve më të mëdha se ne. Ore, u ka ndodhur, nuk them se s'u ka ndodhur, po kështu kërkon ju se diku është. Mos pandes se kështu do ta kalosh rradhën edhe me sikrolitin të dështofshin. Më pas se po ta them, ti vërtet ke ëndra të mëdha Gjergj, po vetëm kjo nuk mjafton ama. Sot në teknik, sidomos në teknik, vendos shkalla e njohjes, po edhe mundësitë konkrete. Po pse si pandeti se nuk isha në gjendje unë të ndërtoja sikrolitin para teje? Unë jam e kam të tokë, nuk pluderoj. Shto që ka kone vetë. Ja, pikërisht këtu ndajemi ne të dy. Ti pret që të vi koha, kurse unë përpiqem të fitoj atë. Po, duket. Pra na edhe ngutesh, kërkon të pluderosh edhe rizikohesh. E merë vesh i të gjitha rëndoj mbi ekonomina, po se merë vesh Gjergj. Pasaj të lutem shumë, shku sur kemi ne që të bëhemi pjestar në përgjegjësinë tënde. Edhe më falë, po ta them troq, po edhe ndonjë shok në ministri, edhe merë jashtë zakonisht keq, këtë mendim ka. Prandaj, vëri kishti kokë sa nuk është vënë. Ku kërkon të dalësh jemi? Te sinkrolifti? Mos do që ta lëm në mes? Ta lëm në mes. Ora edhe duam ta lëm në mes, duke lëm dot se i hym kësaj dhalle dhe do ta shpijem gjë në fund. Po puna është që të mos ngutemi se do të thyejm kokën i parë ti dhe pastaj e unë që firmosa fillimin e punimeve gjithë. Të lutem shumë, pse se thua troç? Pse kapesh ka shumë te sinkrolifti ti? Ku kërkon të dalësh? Të shtyn ti. Ti më drejtohesh mua sikur jam unë për hetësie dhe jo ti. Ashtu? E po dëgjoj atëherë. Po ta them në datë si shok, në datë si koleg. Merë si duash, s'ka rëndësi. Urdo. Jo vetëm shkenca, por dhe shoqëria ka ligjet e saj po ai të forta, të cilat po si njohë dhe i zbatove siç duhet, e pson në tisa jo ani atje, në mes të detit. Prandaj mos u kap pas ti për t'imponuar pikpamjet e tua. Jo, Gjergj. Unë nuk jam njeri i tillë që të çfrytëzoj rastin për të nxjerr nga hundë të gjitha. Vetëm një gjë po të them. Ministrin jam i detyruar ta njoftoj, nuk kam se ç'bëj. Sigurisht do përpiqem që ta lehtësoj fajin. Megjithatë, se si do i vej fundi kësaj çështje nuk e di. Thank you.
Prapë se, si duket mas të i bërin. Fjodoran, kërëjtarë, Fjodoran, ju nuk shenë kratë kërë njërë. Arim derit, a i këtë o grepët e mi, atë? Pikam. Mi silë pak. Kam pasion vjetër për shkipë. Shkje bukur shumë vredarë. Unë e gjej kohë dhe darë kanë të jere shplodhem. Ashtu është vërtet. Edhe unë për të që pasur mundësi do të vinja më shpesh. Për shteti ka punë, dalin shdo ditë dhe dujnë atë rejë. Ashtu është. Ja sot, po diskutonim për sëmëtër. Kam betur pa drejtor. Sëmëtër e ka punë, qëllon ajo, qëllon bujësia. Ashtu është, ashtu është. Në duhet njëri i përshtatë mirë po akoma. Po sikur. Ha? Kënë do një mendim konkret? Po e kam një mendim, po s'di si duhet duket juve. Por këtë këtë janë? Për inxinjer, gjetë tri në shokurkanë. Shtë kuadri zodi, është i aftë shumë. Gjegi? S'ko ti të në shoj duke. A, jo, jo. Gjegi është me të vërtet kuadri zodi, po... A bide me ty, Emil. Nga shoku shkëllëzim të mësuar se keni përpozuar master andaj ti për atë defektin e anijes peza. Ashtu e shokurkanë. Unë propozova masë edhe për vetën time se Pandeja, se Faji ishte yni. Mirë po, komisioni anketimit që studioj çështën thellë nuk në ngarkoj me përgjësi. Për kundrazi, për inxinjer Gjergjin tha fjalë shumë të mira, prandaj edhe ju a propozoj, shokulluan. Po, inxinjer Gjergji është konstruktori talentuar. Shumë. Pastaj e keni edhe përgjegj byros teknologjisë. Neve na than krahat, shokulluan. Po, duke u nisur nga nevoja juve dhe nga interesi përgjithshëm, prandaj po... Po. Po, sidoqoftë, propozimi nuk është pajtë. Shikoj. Ta bisedoj me ato shokët e komitetit partisë. Në rregull. Çu? Në rregull. Do t'i hedhim nganjëherë to ajtë ti. Çat ka dorë? Rase e vrava të dreqin. Po bicikleta? Mos u bëj merak, se kam çuar te bicikleta xhiu. Ç'a bicikleta xhiu, mo pse pso gjë? Po rrozova. Vrava dhe dorë. Si urzove, buri dhe o, si urzove. Dgjo, par zanën me edhe nga shëtiktoria curilave. Po pasaj? Ishte taj tipi nga mbrapa më. Orgimi, po është të reta erë që shikoj nga pasë. Tipi që ndicu. Sa ti bëj kësaj, se ti shë për muaj e kësha regulorun qefi. Iki. Qa ke nërmën të bëshmë? E, qa ke nërmën të bëshmë? Iki ndera, fund fundi të në kam patente. Gjo, merë dhe urimi me vete, se kete kthesa. Nëse kush e di se ç'do të na bësh. Morë, kur do të vash mendi? Ne me bukë dhe ti me kur. Mos mirë njohës. Jeshtër, unë nuk jam mos mirë njohës. Po zana nuk e lë dot vetëm si njeri pa njeri. Mos i përdit mjeshtër, janë ndërinë, s'ke e se shmanë. Gabim të malë ka bërë, djali, po se përshërit më, eh? Pim një kafe. Gjëbore për projektin. E mbarov. Urime. Dje u miratua në mbledhjen e sektorit. Po kam një farë dyshimi. Pse? Po ja, par dje erdi në institut Gjergj Trina. Të kujtohet, kam falur. Po. Nuk më përqeo fare projektin. O? Ngull këm për vendosin e sinkroliftit. Qarë është këtë sinkrolifti? Po ja, si të shpegoj unë.
është një lloj platforme metalike që nxjerr në mënyrë të mekanizuar anije në tokë. Mua më duket interesante. Jo, ashtu është interesante, por është vështirë për të realizuar. Se dëgjoj Brikena, kyçi çdo suksesi në punë qëndron tek të qenurit me këmbë në tokë. Se mund të ndroj unë gjithë natën dhe gjithë ditën, por puna është se sa mundësi kam për të realizuar këtë ëndër. Nxitojmë tani çfarë bëvon? Oliri. Ose po mos shkonim fare në festival, shkojmë diku tjetër. Kam hallin Ajkunës. Që më duhet Ajkuna kur të kam ty me vete? Pa hapin i të shkritë ose u fama. Qa? Ishtë bërë Hataja sot këtu. Pse? Ishtë Ajkuna. Ta një sapo iku. Ashtu, o? Shkon të omen e gjumit se të për të tatë. Hajtë keqe nena, për kujdes sa është pa qefë. Mirë mbrëma. Si e, babi? Ullu. Pa të ndaluar që takohesh me të. Ju sot jeni takuar së bashkë në festival, po? Unë s'ju kam premtuar se o të ndaj me të. Pastaj, unë s'gjia s'një arsio, babi. As ju s'më keni dhënë fakti që të më bindi se a i se meriton dashurin time. Të ka verbuar dashurie, vajz. Dashuria e vërtet së është verbëri, baba. Je, pora. Kush ka këtu, zgjedhë me këte. Dashuria ka verbuar njërës më të mënqë se ti, vajzë. Ashtu është o babi, po. Ju akoma s'më këni thënë se është kishe ka i liri. I dashke me të nëmëruar, ati. Një. Ate mund. Dhe gjë këtu mërikënë. I dashur, i zjedhur, i zemrës të ndë. Ka ardhur me shërbim këtu. Ka ardhur përkohësisht në institut. Kjo do të të jeni se mund të shkoj përsëri në Vlorë. Në qëfarë? Do të shkosh pasë? Kam sakrifikuar një jetë tërë pasiosh. Qëfarë? Mos do të të bëhem bëjsh të ashtinë këtë mosh. Kërke në mirë, Ajkuna duesh të shkon të pasporit saj, sepse ashtu duhet. Po ti pse? Pse? Ti ke patur kaqe raste njëri më të mirë se tjetëri. Edhe ti që të ndërhyj për të. Baba. Mos vëllë këto shpresa e mbajnë të që të është bërtisur ka shumë të. Jo, babi, a i nuk është njeri ti. Pastaj, pse i shikon gjërat ka i si. Të lutem, mos e kërkoj një gjithë të tjilë. Unë atë e dua dhe nuk mund të ndajem për ti. Atërë, shtekoj që të vazhdojmë të bizetojmë bashkë.
Jo. Nuk më merë mendja, se ti do t'jesh e lumtur kur të mendosh për vajtjen time. Kene ardhur, inxhinier, e? Se ju si gjithmoni për pikë, profesor. Për pikë mërija në orar është detyre elementare, inxhinier, por për një specialist ose shkencëtar është kriter vlerësimi. Ja, për shembull, me që ishë antari komisionit të anketimit të një spezë, më bëri pështypje jashtë zakonisht të madhe saktësia e logaritive dhe e projektimit saj. I tha shokut Shkrizen, se inxhinier Trina meriton të paktën atestimin e bashkëpunëtorit të vjetër shkencor. Keni gjë tjetër? Jo. Mirë. Pritni pak jashtë. Me të shumë i zgjënjur shok. Pse kuptoj? Si aspiron të bëhet shkencëtar një njeri që nuk njeh thellësisht lëndën e tij kryesore profesionale? 6. Për mua 6. Në fakt, mes 6-s dhe 7-s ishte. Por, me që është drejtues një kantierës dhe me shumë telashe, të dishte si fyës e në të gjashtë. Lëshime, shok. Lëshime. Unë me ndojtë mos bëjmë asë një lëshime. Sepse mediokër si kjo, pasta i arinjit të zhvasin edhe grada shkencore. Kjo s'ka asë një dobi shkenca jo. Gjashtë. Kam 15 vjetë që me kantierin, me shokët, kam lidhur gjithë jetën time. Edhe kjo nuk është gjithë letë. Ju duhet në kuptoni, shoku kryetar. Pikërisht tani që mendoj se mund të bëj diçka, ju... Çfarë? Ta si ta them... Po, nuk jam i prerë për të qenë drejtor. Jo, vërtet, se them për të bërbisht. Më kolloj bëj një projekt tani, se sa të artoj një relacion zyrtar. Për në i lutem, me lejoni të punoj aty ku jam. Se unë... Ha, bra, në zirë shkretër. Më falni, po ju pysë. Kush e ushtiu në mend kandidaturën time? Kush na ushtiu në mend? Puna jote e mirë, Gjergj. Të faleminderit. E kuptoj, po nuk e bëj dot. Mirë, vetë mirë. Do me thënë nuk u bërë i madhë, inxhinier. E pa shtë bësh? Ja që erdhe me fjallët e mija. Me gjithë se më akuzohen për shpirë drepati. Unë për vete isha i bimbo. Ma ke telefontonit e ke gati, të më të skafë. A dënë? Po. Ika. Miru pash. Miru pash. Hajë, Amir. Erdhe për takimin, e? Fani për gonesën, po sa po mbalova provimin e parë të gradës shkencore. Me sukses. Po sigurisht me sukses. Ajt, urime. Faleminderit. Megjithëse prodhimi nuk plokoi gjithë përgatitjet. Ashtu është. Më falni. Lutem. Urdo. Po. Po e qartë. Shtesa e prodhimit është e nevojshme, po. Po, po. Edhe pasionin e specifikimit këtu e kam. Po. Po, po, kujt do t'ja ngarkojmë të shtesë prodhimi? Të gjithë kanë delashet e tyre. Mirë, do të bisedoj dhe me Nesin dhe do t'ja përgjigje më vonë. Mirë u pafshim. Tjetër halkë. Më fani i gjundër hyjë, përse është fjalla? Për ato pajisjet e elektrovinçave, i kemi shumë problem. Po mirë në i gjë, nuk e marim do të përsi për në?
Po? Po mbi planin edhe pa shkelur cicin. Po, po kupto, që u shkelzen, do sforzojmë një qik, po, dhe sa janë kajtë nevojshme? Janë shumë të nevojshme. Po mirë, bisedojnë edhe me kolektivin, edhe pastaj të konkretizojmë se që pjesë dhe të prodhojmë. Me kolektivin e bisedojmë ne, që u shkelzen, po, për detyrën që kam takon të di edhe mundësit edhe rezervat, kështu që i sentime e marrë që da një. Po mirë, dakor. Shkojmë atëre? Shkojmë. Urdhëm. Dhe si antarë i dritorisë da e marrë shtipë përsi për drejtim në aksionit, edhe i duhet përfunduara brënda tre mujorit edhe jashtë planit. Brënda tre mujorit? Po, është detyrën e ka ngarkuar dikasteri. Dhe ta marrun përsi për? Po sigurisht. Apo do të marrë shpërsi për drejtim në kantierit? Po, është e pa mundur, Sheku Emil. Është një volum pune që se përballojmë dot. Ndaj ju lutem shumë, studioni edhe një. Nuk kam se çfarë të studioj. I duhet përfunduara brenda tre mujorit, thash. Sikur nuk e diu që nuk është aq kollaj sa në letër. E po, unë nuk marr përsi për një detyrë që nuk mund të bëhet. Më çuditë dikasteri. Po si mund të jap një urdhër të tillë? E po ja që kanë harruar të të pyesin ty. Shiko, nuk të thira këtu për të diskutuar detyrat, po për të ngarkuar detyrë. E po, ky problem duhet shtruar në kolektiv. Për dënë mëndje i vetë me ti, po ja që këtë radhë nuk është nevoja, duhet punë. Ashtu? Ashtu. Po unë... E më vjen ke që të shokë shu të cikletosur, po ja që kështu e kanë këtë punë, inxinjer. Dikush duhet urdhëroj, dikush të bindet. Edhe puna me sinkroliftin preta, po jo, nuk është agjurgjende. Pasta ju jeni i zotit, ta raciononi edhe kohën, edhe punën. Qartë? Pajisin e elektrovinqeve. Inxhinjer! Mos ka keq kuptim apo ndonjë gabim këtu? Jo, jo, nuk ka asgjë të tillë aty. Po kryeinxhinieri na i paraqiti si detyrë që mund të arrihet në aksion. Derisa thotë kryeinxhinieri, ta bëjmë atëre. Si ta bëjmë? Edhe ti që ke bërë llogaritë vetë vetë kështu? Po si mund të as ndryshe përgjegjësi aksionit? Apo nesër dalum pengusi kryesori ty. Ti të paktën duhet më kuptosh. Në radhës të parë ne të dy jemi komunistë dhe nuk na takon të flasim kështu. Unë mendimin tim e kam dhënë të qartë dhe do ta mbroj deri në fund. Po kjo nuk është punë dreqje mori. Ne po bëhemi vetë pengesë për punën tonë. Punën nuk do ta pengojmë. Vaporët do t'i riparojmë dhe sikrolistin do ta bëjmë. Por aparaturat, ato vinxhave do t'i bëjmë se diku duhen. Po sa kemi takatin? Po pse mi thua mua të gjitha këto? Mirë, më mirë, ke të drejtë. Po nuk më merr të mendë që kryeinxhinieri i kantierit të merrte përsipër detyrën ty. Do paktën të bënte një llogaritje të parafort. Pa jo. Ai llogarinë ka bërë. Po e ka bërë në kurrizë të sinkroliftit. Agimi, është gjytur për të paravarina e likës. Njështë në duhet dhjerë në të fatë, e lika e kanë grënë keshë. Po ty shtu desh pa bombë, kishte defekt kompresori. Pastaj unë jam zhytur për qefi, jo për punë. Landi, shpejt të vishë. Zito.
Ik mërti. Po trama? Më ngri u qaku. I tjil e shagimi. Pra në e shagimi. Dhe e dua si djalin ti. Dhe ma merë mëndja, jo vetë mund. Ti e ke marrin atë kohë. Ai është njëri shumë i mirë. Dëgjosa. Po, ti... po. Edhe mua më kanë ndihmuar për punën e shtëpisë. Le që po të kishte dashur kryeinxhinierit, kishte flakur jashtë me atë që bëre ti me makinën. Ai lën fare këtë bisedë. Ai gëzuar. Gëzuar. Shiko kush erdhi. Sa zor që më vjen. Pse këtu s'ka asgjë të keqe? Projekti mbeti e kish. Si pas kam lejtur fare mendimet tona. Ju keni mendime dhe qëllime të mira, inxhinier. Por disi të parakoshme. Do të shtrim këmbët sa kemi organ nga pojerë. Dakor, dakor, po pse ti dhe në vetës pengesa nga koka e nga këmbët? Që kur të ketë një organi më të madhë, mos i shtrim do të pastaj. S'pa i kuptoj. Po ja, nëse do ku i thatë, duke ti parakoshëm dhe kërkon shpenzimet, më thatë. Pse të mos i lejnë vend të paktën për të ardhme? Mama. Mama. Zot mami. Po verë? Verë. Atër e dy verë, ajnë dopi raki. Qofte dhe fërges. Po mirë. Nëse e vërtet është ka që do mos doshëm për të ardhme, do ku i thatë. Atër e pëse nuk e parashikuan dhe të në projektimit. Duhet ishtë marrë vesh me njëri tjetërin, si do mos ju specialistët më me përvojt kantierit. Për këtë këtë drejtë. Po, shkaldokimi për sëri 3.000 lirë. Për mendimin tim shpenzimi kot. Sikrolifti për me liberti punën e tyre. Të nxjerrësh nga detja një jetë vogël atë mesme me shkallëdokimi, do të thotë punosh si nkonet e udës. Mirë, po sikrolifti juaj ka 500 tonë kapacitet. Kush tha? Kjo është vetëm faza e parë. Më vonë do ta bëjmë 1000 tonë. Çfarë? Stresohet? Po buja. Po s'ka faj lirë për këtë mos besim. Unë prapë me mendimin se duhet vetëm një shkallë e madhe dokimi për ndërtimin e anijeve të reja. Ju admiroj për ëndrat e guximshme, inxhinier. Ëndër? Po pse ëndër ju duket prodhimi anijeve 500 tonëshe? Na ka kostuar 3 herë më lirë se që mund t'i blinim jashtë. Dhe pse duhet mendojmë kaq shumë për riparimin e anijeve dhe kaq pak për ndërtimin e tyre? Më falni lirë, po nuk duhet t'im kriti sinqert me ju. A jo, mos o druani as pak, inxhinier, se debati pa sinqeritet nuk ka vlerë. Por pavarësisht nga mendimet e njëri tjetrit, detyra e projektimit... Detyra e projektimit? Përsëri detyra e projektimit. Si do qoftë, nesër do të dëgjojmë dhe shokët e tjerë në mbledhjen e Këshillit Tekniko-Shkencor të kantierit. Po këto? Mos u mërzit, Tomi, se do të rregulloj genci ty. Do të njoft me shokët e pallatit, do të bëj një kasolle të bukur. Oh, sa gjëra do të bëj unë ty. Genci? Po ti këtu? S'më pranon mami në shtëpi. Pse? Po jam u babi, unë zi jam u shamedje për tjeri të shkollës, në falë të këtë qenë. Sa ti bëj një kasolle? Po ti e di që mami lodhe qumë. Se përveç punës, jemi e dy burë që presin prej saj. Kurse ti në vend të shlodhesh, e mërzit dhe e lodh më shumë kështu. Kur më thot për në një punë, unë e bëja, babi, po që ta gjej vetë që duhet të bërë, si jam gotë. Pastaj mami thot dhe për ty që se ndimon. Të drejtë ka. Pastaj ti e di që kam patur shumë punë. Kështu thua gjithë fundi, babi. Po me qeni, si do t'ja bërë? Po shtetem unë. Ja, po më lidhin këshimi familjar dhe i gjithë të regulojnë. Sa mirë zgjidhen punët kështu, po ti s'ke shumë po të rishë me ne. Pastaj, dhe kur vjen në shtëpi, me lidhin të klibra të vaporët. Erdhat bisedojmë.
Nuk kemi që bisedojmë. Çdo gjove ti, dëgjova dhe unë me mbledhjen e Këshillit Shkencor. Apo jo? Si bashkautor do të vendosim bashkë se ç'do të bëjmë. E po mirë do të bëjmë një përmirësim, një ajustim të vogël. Në mbledhje nuk u diskutua për përmirësim, por për dy koncepte fare të kundërta. Në dialog. Duhet llogaritur edhe sinkronifti. Se merr kaq seriozisht, lutem shumë. Kështu ndodh kur diskutohen projektet, ka mendime të ndryshme, po sa mendje ka. Unë mendoj se ata që kundërshtuan projektin kanë drejtë. Ashtu? E po mirë. Mund të bëhen dy variante. Shumë mirë. Të shtrohemi dhe të saksojmë gjërat. Nuk kemi se çfarë saksojmë. Unë perspektivën e zhvillimit të kantierit e kam bërë të qartë, edhe problemet që dalin gjithashtu. Pavarësisht se sa janë kuptuar dhe konkretizuar në projekt. Por ju keni firmosur detyrën e projektimit, edhe projektin si bashkautor. Shikoj inxhinier, në fund të fundit un kam hallet e një katieri për mikrye. Kurse ju që paguani si projektues të ngulëshit këtu gosht, e di sqaroni që në fillim të gjitha. Edhe jo vetëm të më thuash tani se kam të drejtë sa për gabimet e mia, por vetëm për të mia. Jam gati të mbash pasojat deri në fund. Ndoshta gabimi im kryesor është se pata shumë besim në njohjen tuaj si kryeinxhinier i kantierit. Mos spekuloni me detyrimet që kam ndaj jush si zot shtëpie. Sepse në fund fundit edhe spekulimi ka një kufi. Sa për të qenë korrekt me ju, po ju them se do të raportoj me besnikëri në drejtorinë e institutit për gjithë çu bëj çu faktu. Edhe nëse do të më besohet drejt projektimi, do ta bëj me dikë që të mos ketë në kokë hallet e një kantieri. Atëherë nuk kemi që bisedojmë bashkë. Hajde, urdhër. Faleminderit. Nuk është projekt i parë, se po është shumë ndryshime. Është një variant tjetër ku kam pasqyruar, po thuaj se të gjitha vërejtet që u bënë kanë tjerë. Ju kishit të drejtë, inxhinier. Po mua ma kishte bërë mendje dhallë tjetër kush. Edhe ja tani po paguaj haraci. Në ratë parë është kantieri, vëllajtashëm. Kantieri. Ne shkojmë e dhim, kantieri mbetet. Dhe s'dua që nesër ata që do vinë pas nesh, të na mallkojnë për këtë. Inxhinier Bert Rora, miku i ngushtë i Emilit. Fama, të lutem parakaloj pak motorin. Çfarë kështu sotëm? Asgjë. Nuk të përgjë dhe më të Jo, po vime të një shumë. Kamani ka se të Se t'i kemi? Ishte këngë e bukur. Ma ka dhe në kasetën një shok. T'lutem fike se nuk e duro ka ndot më shumë koka. Më qërë ke këshu t'i se t'pyta dhe që parë? Asë që. Shqyqyr që e bërë zëmë ngur të erë dhe. Të pritëm, bram. Po nësot para drege isha nga shpia. Gjitha vetëm gjyshen. Ndenja sa për ta qetsuar pak. Se qa kishte gjyshja, unë e lash mirë. Po qirë të faqet nga turpi, se kishin uruar beban për fejesën tënde. O ma kokë që ke dhe ti, e? Po funde o mirë këshu. Me sakrifica. Se këshu si unë. Me lëritje po, mërzitje po. Ti s'ke pse ankohesh, Vangjilin e ke shumë të mirë. I mirë, pra shumë i mirë është vërtet. Diplomat po,
Korrekt, po. Delikat. Po e po. Është edhe i ëmbël. Aq i ëmbël sa ta sjell shpirtin majtë hundës. E di çam shkruante? Se s'kishte nga ti amante dhe ishte detyruar ta pranonte apartamentin e dytë. Edhe për të më ambëlsuar mua dhe imbjen, ma ishte bërë fush me lule si në një 15 vjeçar naiv. Prandaj nuk e doti. Prandaj të rathonë. Njën vete tje? Nuk të lejoj të adishe. Ti s'duhet të lejosh vetes. Më qafle, qa thua, qa në të bdolli që? Di ma zite ku shkove me motorti. Nuk të jap logari ty. Shiko punën tënde. Na të e duat. Dhe të kem shokjete. Po ti maj. Ti që ke gogja burë, që plase sa e more, që brodhe Europën e të, që të dodhe të mba në plëm të dorës, si s'ke turp, si të vjen turp që e drëftë. Tensioni që ka rrezikje të saj. Ka mundësi të shoh pak? Po si. Faleminderit. Nuk kam ndonjë rrezik. Sa i lashe do të kaloj. Inxhinier, puna shkon për të faqet zez, shtu e drejton aksionin? Po përpiqem me sa mund, pastaj 108%, nuk është për faqet zez, besa. Nuk më duhen përqindjet mua, më duhen pajisje që kërkon ministria, apo do të nëzirë është gajnështar para zëvënës ministris. As pak, po me do njerë dëshirës përputhen me mundësit, pastaj mendimin tim të kam thënë qysh në fillim. Ja, po ja, këtë thuaj, do që të darë fjale a jote,
sepse mundësit janë, po mungon dëshira. Prandaj edhe nuk ecim punën këtu për mos spend një fjalë akoma dhe më të rëndë. Ju mund të thoni çfarë të doni, po kjo nuk është e vërtetë. Atëherë pse nuk ndërpriti punimet me sigurinistin për të sa nuk kemi afate për të? Pse nuk shkorton ato procesin prodhim që ka propozuar inxhinier Qasi i Mitutës? Sepse asnjë nga ato nuk duhet bërë. Sigurinisti ka akoma shumë punë të lashe për të munduar. Kurse shkurtimi proceseve do të thotë çkeli teknologjisë, prandaj cilësisë. Mjergull, mjergull fjalësh. Mjergull për të fshehur të vërtetën. Ka mundësi të flasë maptas? Ti kërkon që unë turprohem para udhëheqjes të kasterit. Kështu? E po në rregull atëherë. Ti e ke kollaj. Hiq me mua dhe merri vetë në dorë frenat e aksionit. Tregoj sheshit se sa i zoti je. Se për bërë planin letër, e po ma zotime në avash, kollaj. Provoje vetëm një ditë të zbatosh të këtë plan, e pas e kërkon nga të tjerë të zbatojnë çdo ditë atë. Të është ngarkuar ty aksioni, edhe ti do përgjigjesh gjë në fund. Do vendjeni edhe partitë. Hajmil. Jemi keq me aksionin, mjeshtër. Po shoku Shkëlzem thot se ju vetë morët për si për këtë detyrë. Edhe nuk e përfillët fare kolektivin si që porosit jeje. Po mirë, kush u autorizoi juve që të mireni me punët e mia dhe të na krijoni keq kuptime me dikasterit? S'besoj të kemi nevojë për autorizimin tuaj të shkoj çaj hallin komitetin e partisë. Ec. Jemi. Shiko, se pako t'ja qësh mamas nesër, e? Shishtë. Një kek. Edhe shiko, mos arroti zëmës. Do t'ja shpirë shoferi, se nuk ja shpirë, do t'ja vizonë. Si se shpirë? Shkosh dhe ratjet, mos i bësh një vizit mamas? Për shka, për të që ditëm? Se të mos që ditëm njerë. Me po jam i zënë kam punë, thonë. Mua betë. Kur ishte babaj gjatë, ishe gjithë në kohë. Oh, babaj. Lëre më qëkret nga ditë e karanë, lëre të qetë. Do mos të se tani se kemë të bëjmë. E, ashtu është, se kam me nevojnë. Hajde të bijem tani se pasaj vjene dhe më zjerë gjumit i mua. Qëmë se të bezdis më të fletë. E, mirë. Lëre se shpi. Nuk ka nevojnë të kërështë. Pa, sa jam mërzit me e bërë. Edi, po unë që ditëm se plasë sa morë. Se isha budala, prandaj. Po mos më bëjtë të flasë të rritin zjerë të gjitha që këtu i kam, mërvesht apës mërvesht. Unë nuk po të fyri. Po me qenë qira fjale, po të kujtoj se u lidhe me mua për interes. Se kishe nevoj për përkrajnë e timeti që të bëje karjerë, prandaj. Ule zërin. Se mjeft kam heshur, mjeft kam dëru njëherë. Mjeft me gojën, mjeft me se u bëm objekt nga të gjuhën gjithë komshit. Po si kësa i tre mështi. Ke altruash masken, po ja që unë të njofë pa mask. Dhe mankoj ditën që u martova me ty se ma nëzive jetën ma nëzive. Me gojën, me dhisht, tërpë. Mirë më bërë. Dhe meritoja. Adelin! Kthehu, Adelin! Ja, këtu është doku i thatë, kur në të ardhme do të riparoj më vetë anijet e mëdha që ka dhe do të ketë flota jonë. Ky është singrolifti, i cili do të përurohet këto ditë dhe që i bën fare të panevojshme shkallët e vogla të dokimit të variantit parë. Kurse këtu është parashikuar shkalla e madhe dokimit, e cila jo për riparime, se sa për ndërtim anijesh. Zona që shikoni
është lënë bosh për rritjen e ardhshme të kantierit. Varianti dytë, i zbatuar plotësisht, e ka përzen kufirin e financimit. Veç se projektuesi nuk do ta kapërcej këtë kufi. Thash i zbatuar plotësisht, sepse në fazën e parë nuk është parashikuar doku i thatë. Por si të qoftë, vendin e ka dhe do t'jeti lidhur teknologikisht me pjesën tjetër të kantierit. Kurse shkalla e madhe e dokimit, jam i mendimit të ndërtohet qysh në fazën e parë, për të pasur qysh tani të hapur në mundësinë e zënë. E për këtë po ju thoj. Sipas nevojave të ekonomisë së vendit. Po, po bashkautori nuk është dakord me ju. Bashkautori i variantit të parë? Po. Të cilën më sot e kundërshtohet. Pse e bëhet këtë? Sepse nuk u thellova në njohjen e problemeve të kantierit. Të mendimit të specialistëve dhe punojësve. Por unë mbështeta vetëm në njohjen e mendimit të bashkautorit dhe bëra një punë teknokratike. Për këtë mbaj përgjegjësi të plotë. Edhe kam bërë autokritik në mbledhjen e kolektivit të institutit. Po ju lutem shumë, kjo është fyrje. Inxhinier Emili. Po si që nga kështu, profesor? Po më qetë, më qetë. Ta dëgjojmë një herë, pastaj nxjerrim konkluzionet. Vazhdo, djalë, vazhdo. Desha të theksoj se me përurimin e sinkroliftit, varianti i parë u vjetërua dhe u tejkalua para se projekti të miratoi. Kaq kishë. Më falni, më falni. O neve të kantierit jemi më të interesuarit nga të gjithë që të kemi kushe sa më të voliqme pune. Do të jemi edhe një qik realist, shok. Jetojmë me situatat, me halet e poplit. Edhe një qik më respekt për njerëz të ti, ju lutem shumë. Ne do i përballojmë detyrat pa kërkuar asgjë të tepërt. Me mobilizimin dhe gatishmërinë e punojësve tanë. Të cilët kanë qenë kundër variantit të parë. Apo se ç'kështu? Ka ndonjë që kërkon qiqran hell. Sidoqoftë unë jam për variantin e parë, me ndonjë përmirësim të vogël. Unë jam dakord me shokun e mirë. Investimi është i madh dhe i parakoshëm. Pa mbasisht nga dëshirat, po ne akoma nuk kemi përgatitur për ndërtimin e anijëve të mëdha. Profesor, ju dëgjojmë. Të shti, për arsye moshe dhe shëndeti juve do të më lejoni që unë të flasë ullur, ndërsa unë nuk do t'i lejoj vetëstime që për arsye moshe të mendoj si që menduan disa shok të shti këtu. E ka mira i inxinjeri ri atje. Po. Pa mërësisht në një vrejte që mund të kemi për projektin. A i foli drejt, shok. A i foli drejt edhe me kuzim. Nuk ka, shok, kur veprat që projektojmë edhe ndërtojmë, shikojmë e perspektivë. Kjo do të thotë se i kemi shërbyer mirë ekonomisë sonë. Përkundrazi, një teknologji që vjetërohet shpejt, sa do që në duke e lirë, ajo i kushton shumë shtrenjt popullit. I kushton shtrenjt edhe nesër i bëhet therë në përkam, sepse e pengon zhvillimin ekonomik dhe teknik. Mirë po, shoku u shkrizen është një qiki mirakosur për kufit financiarë. Deri diku, keni të drejtë shoku shkrizen, sepse juve i dini më mirë, halët edhe punët që duhen bërë. Por edhe unë, ama nuk themi që të bëjmë luks të madhë për ndërtimin e një vepre edhe të lëmë disa vepre të tjera që janë paj të nevojshme. Por ama më falni, jo sot të ndërtojmë një vepër, edhe nesër të themi që bëmë. Pa mund të përballoj dot një punë të tillë. Një kantier si pas projekte që në paraqitit këtu pak më parë dhe që e mbrojti me aq fanatizëm shoku Emili dhe ndonjë tjetër? Jo, shok. Në asnjë mënyrë, jo. Ja disa për llogaritje i kam bërë ashtu shpejt e shpejt edhe që e vërtetojnë totësisht këtë që thash. Pjesa më e madhe e fondeve që do të harxhohen për dokun e that, del nga eliminimi i shkallëve të vogla të dokimit, të cilat do t'i zëvendësojë sinkrolifti. Ndërsa pjesa tjetër, jo vetëm që është e vogël,
fare vogël. Por edhe me rëndësi shumë të madhe për perspektivën, shok. Inxhinieri Liri ka menduar mirë me Niko Qirlek, i ka menduar drejt gjërat. Unë ka qëshë. Profesori bëri këtu një argumentim të sakt dhe shkencor, kështu që unë nuk kam se ç'të them. Vetëm se duhet të përgëzoj inxhinierin e ri Ilir Çelikasi për punën e mirë që ka bërë. Përgëzime, inxhinier. Faleminderit. Dëshiroj të them se për variantin që u miratua, ndihmesën kryesore e ka dhënë inxhinier Gjergj Trina i kantierit detar, sido që zyrtarisht nuk figuron si bashkautori i projektit. Po ku është këtu inxhinier Trina? Nuk bën pjesë në këtë këshill. Dhe nuk na është rekomenduar. Si do qoftë, i lumt edhe inxhinier Trinës. Ashtu është, profesor. Atëherë diskutimin e mbyllim. Edhe sot më dhatë një mësim të mirë, profesor. Po edhe ti studenti jemi, jesh kërëzion. Sa të rojmë, do mësojmë nga njëri tjetëri. Po mua nuk më del nga mendje inxhinieri i ri. Djali aftë. Ja, të tjilë njërës do më përkrahu me të gjitha forësat. Kurse, të pa aftët janë të pa totë shumë. Atyre duhet të të prekojmë nga me shumë shkëtëse. Kjo shpijem deri në shpi, profesor. Ja, jo, të falim deri të shumë. Sot është kohë e mirë edhe unë kam nevoj që të jetë pak në kanë. Si e ndjeni vetë ndani? Në mirë, të ashtë në mirë. Shëndet, profesor. Ditë në mirë. Gjithë të mirë atë. Për zemën marit më ka përë. Shqirë. Më babi. Më babi. Shikonë se si në përë. Shkollë të përështë. Shkollë të përështë. Po që kini këto shokë e milë? Po ja. Të te përta. Më bëzhe u nga zhungoli. Pa prilëm nga një gotë. Bëqa me të. Faleminderit.
Merë, merë. E vëzua. Misë në arë. Misë në jetë, jetë të mirë. Kur dhe? Faleminderit, unë vetëm partizan. Lize, lize, së bëgja me të, ja. Faleminderit. Po ju e keni filluar kështu për sëri? Së lënë hadhur kërë së lënë dhe lashet. Po që keni kështu shakuemi? Faleminderit. Së jam një morë kërë, se që kam një dobulesë. Më prijë një gjojnë. Po përsi kërë i lodhja. Lodhja, shumë. Lodhja. Lodhja, lodhja. Insaf, ju dhe i kanë tjerë gjitha të probleme. Ashtu është, ashtu është. Po, Adelina? Adelina? Qëfar? Nuk ndodhet në shtëpi. Nuk është këthyrë akoma nga punë. Mallkuar tuaj, u shkërkon punëra. E poste me përgjësi t'i kolinë. Ashtu është. Be, jo. Më mirë 100 herë i thjeshtë. O, ku ma gjenë? Ku ma gjenë? Lerat, oj. Flenë si qërë. Lerat, është kena të. To evidencët i sotë? Po, urdo. Da. Me globalin që ngrimi mirë. Po, kësa radhe e mi shumë mirë. Jo, mirë. E të me zërat, si kemi punë të mirë i shkolli këtej, të kalime, në ndedi vëqide. Në hapë të lashe të mëdha shumë kjo. Pas gjitha tyre kritikave që në bënë për projektin e rekonstruksionit, edhe kjo në duhet. Po shtë të thotë kolli më shokojnë. E po ja, më të bënë e gjë kolli. Duhet lëvizur diçka. Jo, maja e lapsit bënë më regullire. Po kjo... Kjo është me zarar, më shoku Emil? Si, jo nga me zarar, po të dhe një qeveri. Do të apesh një qikë me zhuar sidi, e? Të zhuar një qikë. Se funda nuk është një gjë e madhe, i që ka një gjepë edhe hidhë një gjepë. Ligjove. Ko di është të themi shme? Mere, hidhe. Ashtu. E ta në nësaj punë, t'i kolje. Gjove? Vrejtën të avoqën, Nikoli? Po. E avoqën, dhe? Avoqën. E, mi shumë. Gjalli është mirë. Mirë fale. O, po është mirë fare, është mirë fare. Gjo, Koli. Urdo. Mos pande se bëndë vetëm për mua, gjove? Mos arro se je shef plani. He? Ashtu është. Tani mere ti edhe nese do të marrësh në telefon. Ose dy gjo, e di qëke e e këtu në shpi. E? Ashtu. Hajde këzorë. Faleminderit, kisha një dy fjalë. Po, brenda, se lutem. Një dy fjalë kam vetë. Si do të thosh? Si është puna? Kam jallë të madhe shoku bëja. Mi ka vënë të dyja këmbë në një kapucë kryen inxhinieri. O planin më thotë o gjemë.
Po pse vetëm ti do ta bësh planin? Ha, pra ashtu i thash edhe unë. Bileta nisa po kthehem nga shtëpia e tij. Por ai mirë, mirë. Më do mash në dorën e tij. Ai do që unë të fshehtë vërtetën dhe të them mbledhje që fajin e pati si krolift. Çfarë? Po, po. Sigurisht. Ai kërkon të shkarkoj veten e tij dhe fajin që ai tjetër kujt. Kështu më tha. Edhe unë butallaj e dëgjoja me vëmendje, edhe nuk mund t'i kundërshtoj dot, sepse kam frikë për ti. Frikë? Po pse duhet të kesh frikë? Nuk ta di unë, më shoku po ja. Sepse unë jam koli. Koli i bindur, koli i urt. Koli që këndroje nga grua e ti pa, jo më nga kryeinxhinieri. Ai që i mori, po dhe unë kam familje për të mbajtur. Vërtet, vërejtjen më hoqi, po më vë prapë. Djalë më futin punë, po më heqë prapë. Më fundos kur të doj. Ja, pra ky jam, Koli. Nuk duhet jetë kështu, Koli. Ashtë se e shoku bujar, unë nuk duroj dhëtë me. Më vijem turp nga vetja ime. Në që ose jam i pa zotin në këtë punë, me ishtë një ka tjo dhe tyrë. Bolë, nuk duroj dhëtë. Bëqkim. Kemi qenë të zënë, brëndaj. Ska ndodhur gjë. Dhe Lina ka patur punë. Do vi sonde që kam nevojë të bisedoj. Mirë mbrëma. Sonte, revistën televizive do ta filloj me një kronik të përgatitur në kantierin detar të Durrësit. Të dashur telespektatorë, së bashku me punëtorët, projektuesit dhe montatorët e kantierit detar këtu në Durrës, po jetojmë çaste të një gëzimi të madh. Kur orëzohet me sukses të plotë të mundi dhe djersa e tyre. Sinkrolifti me kapacitet ngritës 500 tonë, i pari i këtij lloji në vendin tonë ndërtuar me forcat e veta, po jep me sukses të plot provën e tij të parë. Ju lumshin duart shok punëtor, montator e projektues. Ky është urimi ynë sot për ata që punuan pa u lodhur e që ja arritën kësaj dite. Është me vend të dashur telespektator që të themi sot në këtë ditë të gëzuar për kolektivin e këtij kantieri, se puna e tyre i shërben rritjes dhe fuqizimit të kësaj qendre të rëndësishme të riparimit të anijeve tona. Tregon edhe njëherë atë që njerëzit tanë, duke mposhtur pengesat e vështirësit, janë në gjendje që të provojnë edhe të tilla makineri e pajisje të komplikuar. Është me të vërtetë një kënaqësi e veçantë të kshe punëtorët e këtij kantieri të entuziazmuar për suksesin e tyre të ri. Edhe synimet e këtij kolektivi, siç mësuam nëpërmjet bisedave me punëtor e drejtues të këtij kantieri, janë për më tej.
Mirëmëngjes. Oh, po ti sigurisht nuk e dyt. Po ja. Ju di jam, po. Ja kemi dalë të japim një dorë tim shokëve të riparimit. Ashtu? Për ato borxhet e Emilit, po, kemi dalë të gjithë. Ato. Po zanën se po s'ke marrë me vete? Para vëllo shpinë. E pesa mi foli brëm televizor, treqin? E pashë, pashë. Ti fjallë, fa, po me mëndë. Shtë gjerë. Vërtet që sinë kërë liftin e një vitit që. Ja kështë ndohë, po, bushë. Regulloj ma nje, po, të regulloj me dhe vetën tonë.